Udhëtimet janë një ndër gjërat më të preferuara që duan të bëjnë shumica e njerëzve. Qofshin ato udhëtime pushimesh, udhëtime pune, apo edhe udhëtime për të eksploruar vende të veçanta në një zonë të caktuar. Kësaj radhe ne kemi vizituar fshatin malor Tresonçe. Dhe pyetja e parë që më vjen ndër mend t'ju pyes është se a i keni vizituar ndonjëherë ujvarat e Tresonçes apo shpellën e Lilicës? Pa marr parasysh përgjigjes që ju do jepni, ekipi i televizionit 21 është përkujdesur që t'ju sjelli pamje në udhëtimin e bërë në bashkëpunim me grupin e ngjitjes Go Visit Hike and Bike, me në krye drejtuesin Fitim Hoxha. Përshëndetje të dashur shikues, ndodhemi në fshatin Mogorçe dhe nga këtu do nisim një udhëtim për në ujvarat e Tresonçes dhe shpella e Alilicës, nëse nuk gaboj. Këtu me mua është edhe Fitim Hoxha. Përshëndetje Fitim. Përshëndetje. Atëherë Fitim, momentalisht ku ndodhemi është edhe një kërcimi i është një urë e cila... Një urë e vjetër që quhet kërcimi i drerit. Kërcimi i drerit. Duajnë se dikush tash dhe kthejemi ka ura. Pa. Kur një drerë e kanë parë shpeshire dhe kanë thënë se nuk e vritni, kur ka vendos njeri të vrase të ndjeke drerin, a ju ka kërcyr nga një ranë në tjetërën edhe i ka vrar të katër këmbët, edhe pasaj i ka malkuar të gjithë 70 fshatrat, shtëpit e fshatit Mogorçe. Banorët e këti fshati që mos t'i zëre malkimi e kanë ndërtuar këtur edhe e kanë emërtuar kërcimi i drerit. A tërpitim nga këtu nisemi direkt për në për tek shpella e Alilicës dhe ujvarat e Tresonçes që po, të shkojmë. Po, të shkojmë në fshatin Tresonçe, të t'i lëmë veturat aty edhe të të vazhdojmë në këmb ka ujvarat e Tresonçes edhe te shpella Alilicës. E të atregojmë pak të lupin. Ja të kemi, sa po nisemi nga Tresonçe dhe nisemi për të ngjitur në maj, pra tek ujvarat e Tresonçes dhe tek shpella e Alilicës. Ja dhe grupi, që duket se më është larguar paksa. Shtegu që po ndiqnim nuk ishte i vështirë, por një pjesë e ekipit ishte fillestar në ngjitje. Kështu që ngjitja po bëhej me një intensitet më të ulët. Pjesa që po shikoni është një terren i thepisur, por megjithatë ishte shumë i shkurtër dhe kështu nuk na e vështirësoi rrugëtimin, përkundrazi ishte lehtë i kalueshëm. Në moment që po i shikonim këto ujvara, gjatë rrugës filloi të na buzëqeshte fytyra, sepse menduam që po i afroheshim fundit, kur pa pritur nga udhëheqësi i grupit, kuptuam që ne akoma ishim në gjysmë të rrugëtimit. Përshëndetje kamerën.
Pelikanerës, pelikanerës. Re që më pas. Fitim, sa kilometra e kemi kaluar deri më tani? Trafik shtop. 2.26. Dhe thënë, na kanë ngelur edhe? 1 kilometr e gjysëm. Specia mesatare, jemi në lartësim bidetare 1230 metra. Ok. Kështu vazhduam udhëtimin dhe pa pritur na u shfaq shpella e Lilicës. Kemi arritur në shpellën e Alilicës së poshme dhe na kanë ngelur edhe 1 kilometër rrugë për të arritur tek pika të cilën e kemi vendosur, pra pika të cilën ne synojmë. Dhe para shpellës Alilica. Shikni që ka pak uj, ka ardhur uj tepër edhe e ka bllokuar pak hyrjen. Ato që duan të hynë në shpellë, duhet t'i nxjerrin këpucët edhe çorapin dhe të hynë brenda pak edhe atje t'i veshin. Ato që ndjehen që nuk munden të hynë, lirisht ose pushoni këtu ose vazhdojmë te yvara tjetër. Këtu napës. Qenë ka jashtë zakonisht shumë i ftohtë. Tani duhet veshim çorapet përsëri për të eksploruar shpellën e Alilicës. Tani më mbron këmbën. Mendoj që jemi gati, apo jo? Ikim. Shpella Alilicës ishte mrekullia vet. Shpellë të madhe si kjo Alilicës mund të ndodhë që edhe të ngatrohet rruga gjatë kthimit, ashtu siç na ndodhi edhe ne. Por për fat të mirë, udhëhecit e grupit e detektuan shumë shpejt që kishin ngatruar rrugë dhe u kthyen mbrapsht për në rrugën e duhur. Paton, çfarë kishte atje? Me qenë se e gabuan pak rrugën. Rruga që ne duhet ndjekim është kjo pjesë e këndej. Tek po dilnim në rrugën e dur, mes të tjerësh u dëgjuan edhe zhurmat e lakuriqve të natës, dhe filluan diskutimet nëse kishte lakuriq natë aty ose jo.
kur nuk kaluan pak sekonda dhe pa pritmas u shfaq lakuriqi. Sa e bukur këtu shive. Jala kurish nate. Gjithashtu shpella e Lilicës ishte shumë e pasur me salaktite dhe salagmite. Megjithse për fat të keq, një pjesë e mirë e tyre ishin të dëmtuara. Pas vizitës së bërë në shpellë, tani duhet që të vazhdonim rrugtimin për te kujvarat e bukura të Tresonqes. Tani më me shfaqjen e ujvarave, qëllimi ton po i vinte fundi. Kjo piksinimi në? Për sot po, kjo është ujvara syri i kaltët i Tresonqes, ose sin birë, si që thënë në Maqedonisht. Kjo është edhe një rëkom lumi Mallareka ose lumi Vogël, i anës të rekalive të vejtë. Në thënë, e pame edhe këtë ujvarë të bukur, pas pjellës a Lilicës, edhe ujvarave tjera të Vogla, tash do duhet të këtejnë. Pra nga piknisje që kemi bërë, kemi galuar plot 4 km? Po. 4 km dhe sa rrugë kemi bërë? Të shkovim 3 km e gjysëm deri tash. Për 1 orë e gjysëm e kemi bërë lëvizje pa pauzë. Dhe kemi galuar dhe ato i vara, po këto dy fundit ishin ato më të mëdhaja. Më të mëdhaja, edhe më të bukurat. Edhe nuk më shkohet prej këtu. Po që duhet të largohemi. Grupja ju pëlqeu udhëtimi deri këtu?
Gazment, na përshkruaj pak punën e udhëtimit. Ky është një udhëtim, mund të themi, mesa relaksues. Nuk është edhe shumë sfidues, kështu që rekomandohet edhe për fillestar. Dhe ja vlen të bëhet ky udhëtim se pam shumë bukuri të natyrës, posaçërisht ujvarat që janë kemi në prapavi dhe kaluam kohë shumë të mirë. Dhe ende nuk ndiem asnjë lodhje. Nga këtu e lëm Tresonçën për të rikthyer kështu në shtëpi. Një ndër pjesëtarët më të rëndësishëm të grupit e kemi dhe Fatonin. Faton, si shkoi ky udhëtim? A ishte i vështirë? A ishte i mundimshëm? Jo, i mundimshëm, jo i mrekullueshëm po. Ju jeni një ndër pjesëtarët më të rregullt të grupit. Edhe më pli, më i vjetri. Le të themi dhe më i vjetri. Më i moshuari. Jo më i vjetri, se përdorim këtë fjalë. Të themi, në krahasim me udhëtimet e tjera, si ka qenë ky? Ka qenë një ndër më të bukurit ose më i bukuri? Kemi pas udhëtimet mrekullueshme, të gjitha kanë qenë për mua të bukura, po nëse i zgjedhi më të mirin, kjo është një ndër dy më të mirët. Të i vara e Sotirës edhe kjo, të janë dy vendet më të bukura dhere tani. Edhe pse aja e Leshnicës është mrekullueshme, mi po edhe kjo është. Ja vlen të vizitohet? Më shumë se ja vlen.